Shkues ndëruar, përshëndetje, jeni me televizionin publik të Kosovës, edicionin informativ të orës 22. Ju njohim në vazhdim me zhvillimet kryesore të ditës. Me arsyetimin se nuk ka para të deponuara në bankë, Musli Gucatit, Holanda ja refuzoi vizën për të vizituar baban e tij Hysni Gucatin, i cili ndodhet si paraburgosur në dhomat e specializuara në Hagë. Krejt kjo pavarësisht se mbulimin financiar e bën shteti i Kosovës nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë. Ndaj këtij veprimi reagoi sot organizata e veteranëve të UÇK-s dhe vet djali i kryetarit të organizatës së veteranëve të Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës. Ka 11 muaj që familjarët e Hysni Gucatit dhe të tjerëve të paraburgosur nga dhomat e specializuara në Hagë nuk kanë pasur mundësi të shkojnë për vizitë. Më në fund, kur Musli Gucatit, djali të kryetarit të OVL-s së UÇK-s Hysni Gucatit, i u dha drita e gjelbër ta vizitoi baban e tij, shteti holandez i a refuzoi vizën. Arsyetimi ishte se Gucati nuk ka para të mjaftueshme në bankë, ndonë se vizita e ti aranjohet dhe financiarisht mbulohet nga shteti i Kosovës. Ministria Drejtësisë së Kosovës i ka kryu dytyre të veta me përgjithësi, i ka paguar të gjitha biletat dhe familjarët të cilët kanë pasur të shkojnë për udhëtim për në Holand, janë vaksinuar me kohë, edhe vendimi autoriteteve holandeze ka qenë një padrejtësi shumë e madhe, sepse po tregojnë që janë jo korrekt, sepse është bërë thuaj se një vit që ne nuk kemi pas kontakt fizik me babojnë tonë, edhe është diçka shumë diskriminuese nga ana e tyre me na mohu gjoja se nuk kemi mjetet mjaftueshme financore me shku edhe me vizitu në qendrën e paraburgimit. Drejtues të organizatës së veteranëve të UÇK-s deklarojnë se ky refuzim është tendencioz. Ata thonë se janë të informuar se vetëm vajza Jakub Krasniqit, deri më tash, ka pasur mundësi të vizitoj baban e saj në gjykatën speciale. Qoftë se i merr i arreston njerëzit pa kur farë dokumente, as dokument identifikimi, dhe i dërgon burg dhe nuk ju mundësohet familjarë që shkojnë të vizitojnë, dhe më thonë pa i krahasojnë me qytetarë të tjerë që ju duhen viza për të hyrë atje. Dhe më thonë është vetëm padrejtësi dhe kjo padrejtësi që si që ka ndodhë familjës Gucatit do t'ju ndodhë të tjerë. Ndërkohë, gjykata speciale ka njoftuar se nga 15 korriku do të lejohen vizitat familjare për të paraburgosurit dhe kjo bëhet nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë, e cila garanton për shpenzimet. Kryeprokurori i dhomave të specializuara Jack Smith në një dokument dërguar në adresë të gjyqtarit të procedurës para prake të Hagës ka listuar argumentet e tij se pse Kadri Veseli duhet të mbetet ende në paraburgim dhe pse duhet refuzuar kërkesa që ai të mbrohet në liri. Mes tjerash, Smith ka përmendur edhe deklaratën e Faton Klinakut se do të publikoj përsëri dokumentet të gjykatës speciale në rast se ato i bjen në dorë. Për këtë çështje në konferencën për media, Klinaku dha përgjigje. E kam kollaj pse se marrin me mëqun bërgë. Gëjën së në manolin, edhe nuk është arsyetim, edhe nuk mund të me dërigjaj as Hashim Thaçi, as Kadri Veseli, as një i bërgosur atje, as në Hysni Gucati, as Nasim Haradina, se çfar japun për opinionin, sepse unë e paraqes vetëm një qëndrim që e ka organizata veteranëve të luftës. Ndërkohë, dhomat e specializuara të Hagës të Kosovës në Hagë në fakt aktualisht ndodhen në pushim veror. Madje bazuar në kalendarin zyrtar të seancave, gjykata do të jetë në pushim gjatë tërë muajit gusht. Seanca e parë pas pushimeve është parashikuar të mbahet më 1 shtator në orën 10, ku do të jetë konferencë përgatitore për gjykim ndaj Hysni Gucatit, kryetar i organizatës së veteranëve të luftës dhe Nasim Haradinajt, nën kryetar i organizatës. Një seancë tjetër ndaj të paraburgosurve të njëjtë do të mbahet edhe me 2 shtator në orën 10. E jo vetëm gjykata speciale është në pushim. Në fakt, në javën e parë të gushtit edhe deputetet e kuvendit të Kosovës do të shkojnë për një muaj në pushim që konsiderohet edhe si përmbyllja sezonit pranveror të legislativit. Por në pushime, më shumë se 4 muaj pas konstituimit ata do të shkojnë me vetëm 4 ligje të miratuara. Opozita e shoqëria civile quajnë jo efikase punën e deputetëve kosovarë. 20 seanca mbajtën deputetët e legislaturës së 8 qysh nga konstituimi, por sesionin pranveror ata po e përmbyllin me vetëm 4 ligje të miratuara nga 26 sa ishin në procedurë. Nga 6 gushti deputetët do t'jenë për një muaj pushime sesioni që ata po lën pas, po quhet i dobët krahasuar me atë paraprak nga instituti që e mbikëqyr punën e kuvendit.
Po thuj se fundi i sesionit edhe kemi vetëm 4 projekt ligje të miratuara që në krahasim prapë me periudën e njëjtë të vitit 2020 është numër shumë i vogël, sepse në atë periudhë janë miratuar 10 projekt ligje dhe marrë parasysh edhe problemet, krizat që në përcilat ka kalu vendin në atë periudhë, kemi pas krizë politike, mandej krizë shëndetësore. Opozitarja nga PDK-ja, Blerta Deliu Kodra, e ka quajtur pafuqi politike të partisë në pushtet, ani pse e ka shumicën parlamentare. Si pasaj, pushteti më shumë po i kushton vëmendje shkarkimit të bordeve të institucioneve të pavarura se sa miratimit të ligjeve. Po brenda 4 muajve, ju e dini që as 15% të agendës legislative të paraparë nga qeveria Kurti nuk është përmbushur tash, dhe njëta nuk presim që të përmbushet deri në fund të vitit, as përso afërmi. Por ligjet e pakta të miratuara që nga 22 marsi deri tash i arsyeton deputeti vetëvendosjes Adnan Rustemi, a i thot se në kuvend ka afate dhe duhet të respektohen ato. Qeveria ka një lloj intensiteti më të madh pasaj për këtë procedimit, por nuk shon ndonjë vështirësi të shqyrtimit dhe të miratimit të tyre për shkak se kemi një majoranë stabile dhe një shumicë në kuvend që të paktën për shkak të votave nuk do të ketë ngecje. Afatet janë afatet, ato duhet të respektojmë. Të hënën, para pushimit, deputetët pritet të mlidhen për të debatuar për punën e qeverisë Kurti në 100 ditët e saj në krye të shtetit. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka zyrtarizuar kandidaturën e Bedri Hamzës, kandidat për kryetar të ardhshëm të Mitrovicës. Përmes një dedikimi të veçantë për Bedri Hamzën, kreu i PDK-s, Memli Krasniqi ka shkruar në faqen e tij në Facebook se ai është profesionist i lartë, një punëtor i madh, një njeri i urtë e i ndershëm që do ta donte të kishte vetin secila komun. Por siç tha Krasniqi, këtë fat e ka Mitrovica. Një fat i mirë dhe i rrallë ky që me padurim do të përqafohet nga të gjithë qytetarët për t'i dhënë fund talljes së gjatë me qytetin e tyre e për t'i dhënë seriozisht shans jetës që ata e meritojnë, tha Krasniqi. Nesër bëhet një javë nga aksidenti tragjik që ndodhi në Kroaci ku si pasojë rregullisjes së autobusit në afërsi të Slavonski Brodit humbën jetën 10 kosovarë e 10 të tjerë u lënduan. Në lidhje me tërë këtë rast, ka folur kryeministri kroat Andrej Plenković. Ai për mediat ndërkombëtare tha se shteti kroat ka reaguar me urgjencën dhe përkushtimin e njëjtë në shpëtimin e jetëve të qytetarëve të Kosovës, ashtu siç do të reagonte po të ishin në pyetje qytetarët e vendit të tij. Si një ndër aksidentet më të tmerrshme të ndodhura rrugëve të Kroacisë, e ka përshkruar kryeministri kroat Andrej Plenković atë që ndodhi të dielën e 25 korrikut ku humbën jetën 10 kosovarë që po u thonin nga Gjermania drejt Kosovës. Një javë pas aksidentit tragjik me 10 të vdekur e 10 të lënduar, shefi i qeverisë kroate ka rrëfyer gjithçka prej momentit kur mori lajmin të dielën e 25 korrikut herët në mëngjes. Plenković për mediat ndërkombëtare tha se shteti kroat ka reaguar me urgjencën dhe përkushtimin e njëjtë në shpëtimin e jetëve të qytetarëve të Kosovës, ashtu siç do të reagonte po të ishin në pyetje qytetarë kroat, duke quajtur këtë si reaksion të natyrshëm që diktohet nga historia e përbashkët e dy popujve. Për qytetarët e Kosovës bëm çfarë do të bënim për kroatët tanë, ndjej pikëllim të madh për secilën jetë që ka humbur atë ditë. Nuk kemi parë aksident më të tmerrshëm në rrugët kroate për një kohë të gjatë. Ky aksident është një tragjedi për Kosovën dhe popullin e saj, por është njësoj tragjik dhe burim i vuajtjes së madhe edhe për popullin e Kroacisë. Plenković tha se sapo mori telefonatën për aksidentin mëngjesin e hershëm të së dielës, kërkoi që të gjitha organet relevante të reagojnë me shpejtësi për të shpëtuar jetët e njerëzve të lënduar. Fatkeqësisht, disa nga qytetarët nuk mund të shpëtoheshin dot, sepse kishin humbur jetën direkt nga goditja dhe tashmë ishin të vdekur kur ekipet kishin bërritur. Por, të gjitha ata që u gjetën të lënduar janë shpëtuar. Plenković tha se me njëherë ishte vënë në kontakt me kryeministrin Albin Kurti, si që kishin bërë se cilin nga ministrat e ti me homologët e tyre në Kosovë, udhtimi të cilve për në Kroaci tek vendin gjarjes u mundësua nga pilotët e forcës ajrore me helikopterin e ushtrisë kroate. Trajtimi të lënduarve atje vazhdoi për disa ditë derisa të gjitha ata që i mbietuan aksidentit u kthyen në Kosovë, bashkë me trupat e 10 viktimave, varimi të cilve është bërë në vendlindje. Në shenjë falënderimi për Kroacinë, të premten, qeveria e Kosovës është ndriçuar me ngjyrat e flamurit kroat dhe me mbishkrimin faleminderit Kroaci. Ndërkohë dhe kryeministri Albin Kurti i dërgoi letër falënderimi kryeministrit të Kroacisë Andrej Plenković nëpërmjet së cilës i shpreh mirënjohjen e tij dhe të popullit të qeverisë së Kosovës për ndihmën e ofruar bashkëdhëtarëve tan pas aksidentit tragjik në Slavonski Brod.
Kryeministri Kurti shkruan se reagimi i shpejtë i autoriteteve kroate por tu ofruar tretje mjekësor të lënduarve dhe strehim udhëtarëve të tjerë shpërfaqi vlerat më të larta dhe shpirtin bujar të popullit kroat. Ai ka siguruar kryeministrin e Kroacisë se populli dhe qeveria Kosovës nuk do të harrojnë kur aktin e tij të humanizmit e solidaritetit dhe se Republika e Kosovës do të mbajë gjithmonë zemrën dhe derën hapur për miqtë si Plenković. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera. Policia Kuvitare e Kosovës njoftos janë duke punuar me kapacitetet të plota në këto kohë kur fluksi hyrje daljeve nga teritori Republikës, sidomos në pikën e kalimit kuvitar në Merdar, është shumë i madhe dhe pritjet janë të gjata. Policia sqaron se koha e pritjes nuk varet vetëm nga zyrtarët kosovar. Prandaj, Departamenti Kufirit i policisë njofton të gjithë qytetarët, në veçanti bashkëqytetarët që janë duke shfrytzuar këtë pikë kufitare, se për shkak të fluksit tepër të madh të udhëtarëve me vetura, pritjet janë gati nga 4 orë. Andaj policia lut qytetarët që të shfrytzojnë edhe pikat e tjera kufitare të vendit. Për shkak të temperaturave shumë të larta, ka shpërthyer zjarr në malet e rrugoves. Inspektori i parandalimit Njazi Gashi deklaroi se zjarri ka qenë i përhapur në 7 vatra, por se tashmë thuajse është lokalizuar dhe s'ka rrezik. Sipas tij, flaket kanë përfshirë një pjesë të malit të rrugoves, saktësisht te fshati Shtupec i Madh. Ai tha se zjarri ka filluar para 2 ditësh, por fal intervenimit tashmë është larguar rreziku. Zëdhënësi i policisë Fadil Gashi deklaroi se në vendin e ngjarjes kanë dalë policia, FSK-ja e zjarë fiksin, ndërko këfori ka vënë në shërbime dhe helikopter për shurjen e zjarë. E Ministria Shëndetësisë bazuar në të dhënët e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 92 raste të reja me COVID-19 në Kosovë. Sipas njoftimit janë shëruar 16 qytetarë, ndërkaq në 24 orët e fundit janë dhënë 15.221 doza të vaksinës kundër COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u ka bërë thirrje sërish qytetarëve që të vaksinohen. Sipas institutit, me vaksinim do të kalohet më lehtë vala e re nga varianti Delta, me sa më pak të sëmure, sa më pak viktima, që prej fillimit të procesit të vaksinimit në Kosovë janë dhënë mbi 400.000 vaksina. Njështë të tërë shikues të ndëruar, do të kemi informacione më të reja, cilat është duke i përgatitur kolegu Luan Qore në lidhje me zhvillimet në Turqi dhe zjarët që kanë kapluar Turqin. Këtu ne përfundojmë edicionin e lajmeve të orës 22 dhe takomi sërish në orën 23. Mirëmbeqje.